Reperja nga prizini të e nga ka qënë për disa vitesh në menajim të rinor i kolit, a i duke së shlarguar nga labeli Friends Entertainment, pak muaj më parë, dhe si au gjithka ka shkuar mirë. Këngëtarja së fundmi ka lansuar projektin e ri muzikor si ai në kanalin e saj zyrtar në YouTube, i cili është fshirë për disa orë. Anjuta bëri një reagim në rrjetet sociale dhe la të kuptoi se kënga ju fshi nga ish menaxheri i saj. Një media në Kosovë ka kontaktuar me Hykollin për të mësuar të vërtetën e kësaj ngjarje. Në një prononcim të shkurtër, ai thotë se për disa muaj ka zhduruar tanin yll dhe se nuk e priste një gjë të tillë nga ajo. Rinuri pranon se këngën ia ka fshirë dhe se ishte në kontratë edhe 5 vjet të tjera. Po e vërteta është sepse unë kam investuar prej këngës së parë, e kam marrë në rrugë, do të thotë ka qenë. Pas disa labela të tjera, as këngë nuk i kam bërë kurrë, e kam marrë unë dhe për 6 muaj e kam bërë yll, do të thotë kam fakte për këtë punë. Kam investuar unë më shumë se sa duhet, edhe më ka kthyer me të keq, më ka ikur fshirazi, më ka bërë gjyra pas shpine, dhe nuk e kam pritur as pak mirë. Unë jam i dëmtuar emocionalisht dhe shumë financiarisht. Mos përmbushja marrëveshjes me mua edhe 5 ditë të ardhshme sikur edhe kem kontratën, më ka shtymi afshi këngën. Me një marrëveshje të vogël ajo se kërkim falje, do ishte e lirë si zogu. Pas një dëmshpërblim shkaku i korrektësisë të gjitha estradë di se sa korrekt jam unë. Në postimet e tij të gjatë në Instagram, ka shkuar për rrugtim në karrierë me artistën, derisa në fund i ka uruar dhe suksese. Veç kësaj, Hykolli thosë se do t'ia rikthejë sërish këngën, por që dëshmuar që është burr, ndonse do të vazhdojmë procedurat e tjera.